Alo, mirëmbrëma. Alo, përshëndetje, me kë flas? Përshëndetje Ylla, me Krasniqin jeni tu fol. Përshëndetje Krasniq, tha, po? Krasniqi që është? Cili është mbiemri më i bukur në Kosovë? Pff, Krasniqi, ku Po ka s'di më qa të bukur. veta, nuk di qa veta, nuk di qa. 5 milion, 5 milion Krasniq veç në Turqi. Krejt Krasniq. Krejt Krasniq. Krejt televizionin Krasniq edhe ne e kemi. Krasniq, Luan Krasniqin. Krejt Krasniq. Krejt dy e Krasniq. Krejt Krasniq. Hajde më trego zotri, cilin koalicion e doni? Unë e kishna pas qef me kthy edhe njerë Vučićin me Albinin e të bëhet vllazën e ta bëjnë koalicionin. Se ai atje në zorë është, ky kone në zorë. Ndro mendim, ndro mendim, hatri emisionit. Slavizëm edhe njërë me këta shqiptarët behende që po lypin me votu alo Albinin. Hatri emisionit, ndro mendim, ma jep një mendim kështu konkret të mirë. Ndroj mendimin. Të lutem. Mendim më të mirë. Mendim më të mirë. Serbia ka kap parlamentin e Kosovës, Albinin i sot. Unë nuk pyeta kush kujt duhet me i ndihmu. Unë e pyeta cilin koalicion e don ti personalisht. Mos e dëshiron këtë koalicion për Këta Albin edhe Vučića? Përveç Albinin se s'ka ndryshe. Ta si Albini mund me bo me Vučićin. Edhe me ta A ke dëshirë ti, a ke dëshirë ti tregon? Po unë kom qef LDK-ja më bo kryeministër edhe me bo këta koalicionin këta kush është shumica. Kush koalicion, kush koalicion? Emër. LDK, PDK edhe Ramna. A që ka që shtire pate më të regu me fillim e më lek këtu duke. E kom votu LDK, nuk e kom shtirë. Po ai e lypke kën edhe e lypke komunizëm. Dëshirat janë për secilin, le të mendoj kush çka do.